أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall, krijuesin, sunduesin, drejtuesin dhe mbikëqyesin e gjithçkaje, dhe lutim Allahun Azza wa Jall ta lavdërojë dhe shpëtojë dhe bekojë të dërguarin ton Muhammed, familjen dhe shokët e tij. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob i dërguar i tij, alayhi salatu wassalam, dhe më pas. Inshallahu taala, sot do flasim për një temë që ka të bëjë me agjërimin dhe edukimin. Ne kuptojmë me këtë lloj titulli jo thjesht anën morale të agjërimit, pra çfarë morali duhet ndjekë robi gjatë agjërimit. Zakonisht jemi mësuar që dëgjojmë që robi nuk duhet me shah, nuk duhet me bë harame etj. Me radhë, që ka të bëjë me anën morale gjatë kohës që personi është agjërueshëm. Faktikisht qëllimi me temën është se çfarë edukimi përfton ose i bën agjërimi robit muslimanit kur agjëron. Pra nëse robi agjëron edhe i përmbahet rregullave dhe kufijve të agjërimit dhe kritereve të tij, çfarë edukimi i bën agjërimi këtij personi? Pra çfarë përftohet ke ky njeri në kuptimin edukativ, jo vetëm në aspektin moral të fjalës dhe karakterit, por edhe në aspektet të tjera, të cilat do t'i marrim me radhë inshallah taala dhe shkurtimisht. Ne kemi dëgjuar shpesh dhe nuk e diskutojmë që agjërimi është adhurim. Agjërimi është në radhë të parë, para se të jetë diçka tjetër, është adhurim për Allahun Azza wa Jall. Dhe agjërimi edukon robin në raport me adhurimin. Agjërimi edukon robin në raport me adhurimin. Çka do thotë që agjërimi edukon robin në bindje ndaj Allahut Azza wa Jall dhe në nështrim ndaj ti dhe për ullje dhe në zbatimin e urdhësave të Allahut Subhanu wa Taala. Pra agjërimi edukon, e disiplinon robin, pra e bën që ky njeri tjetë më i bindu ndaj Allahut, tjetë i disiplinuar dhe i për ullur dhe i nështruar ndaj regullave dhe urdhësave të Allahut Subhanu wa Taala. Edhe agjërimi ndikon në plotësimin dhe përkryerjen e adhurimit, ndikon, edukon robin që ta përkryer dhe ta plotësojë adhurimin. Çka do thotë që agjërimi nuk është thjesht çështje e lënies së epshit apo lënies së ushqimit edhe lënies së pijes, por se në radhë të parë agjërimi është adhurim për Allahun Subhanu ve Teala. Agjërimi gjithashtu edukon robin në lidhje ose në raport me besimin. Duhet të dim, duke qenë çështje besimi, dhe është një lloj adhurimi pa të cilin nuk plotësohen shtyllat e besimit islam. Buni el islamu ala khams, është ndërtuar islami mbi 5 shtylla, ndër këto është dhe saumi Ramadan, agjërimi i muajit Ramazanit. Nuk plotësohen shtyllat e islamit pa agjërimin e Ramazanit. Dhe është një adhurim i cili ka elementet e veta të hapta dhe të fshehta, sikur se ka adhurimet të tjera të cilat bën haptas dhe fshehtas. Dhe edukon në robin që të mësohet, të edukohet që veprën e vetë të bëj për hirë të Zotit gjithësis. Shumë kush për nesh agjëron dhe ne nuk e dim njëni tjetërit që ky njëri agjërimin ne bën haptas apo fshehtas, pavarësisht se ne mendojmë për vëllain dhe motrën muslimane atë që mendojnë dhe për veten tonë, por se ndoshta tjetri shkon dhe në shtëpi dhe han dhe pin dhe asnjëri nuk e din. Gjithkush i mund vit fali namazin dhe unë nuk e di që personi që kam krah ndoshta nuk lexon asgjë nga ato cilat detyrohet lexojnë namaz. Ndoshta ky person nuk ka marr fare abdes në shtëpi. Pra edukon agjërimi robin që adhurimin e agjërimit ta bëj për hir Zotit gjithësisë.
është një adhurim i cili mbetet ndërmjet Zotit gjithësisë dhe robit. Robi po do e prish dhe nuk merr vesh gjë asnjëri. Gjithashtu, agjërimi e edukon robin në raport me devotshmërinë. Ibn Kathiri, një nga komentuesët e mirë të njohur të Kur'anit, thotë se devotshmëria është të bësh ndërmjet vetes tënde takvaja, ndoshta keni dëgjuar fjalën arabisht takva, të bësh ndërmjet vetes tënde dhe dënimit të Allahut një pengesë. Kjo pengesë arrihet thotë me zbatimin e urdhëresave dhe largimin nga ndalesat që ka vendosur Zoti i Gjithësisë. Pra, agjërimi edukon robin në raport me devotshmërinë. Po si edukoga në raport me devotshmërinë? Allahu ne na thot në ajetin kuranor që tregon që agjërimi është obligim për besimtarin. Ja ju ledhina amanu, kuti balikum usiamu, kema kuti balal ledhine mi kablikum leallekum të tekun, o ju të cilët keni besuar ishë bërë juve obligim agjërimi, si s'ka qenë agjërim këtë popet tjetëm e përpashëm, me qëllim që t'ju të jeni të devotshëm, të keni takva me fjellë. Pa juve të ruani nga dënimi Allahut me zbatimin e urdhësës së kujt, të bërës agjërimit, ashtu si s'ka qenë obligim të këtjerët më përpar. Pa një nga qëllimet kërësore të agjërimit e qenë ka takvaja, edhe agjërimi e edukon në robin në raport me takvan, pse? Sepse robi pret prej Zotit gjithësis në përmjet agjërimit të ti, edhe premtimit Allahut Azawajel, shpërblimi kë Allahut subhanahu teala botën tjetër, dhe një nga shpërblimet e veçanta është, të hysh nga një nga dyrët e xhenetit, nga tetë dyrët e xhenetit, që e ka emrin Rayyan, në cilën nuk hyn askush tjetër, thot profeti alayhi salatu wassalam, përveç sa ata cilët janë agjërushëm Zotin e bofë për tyne. E edukon pra robin në lidhje në raport me devotshmërinë, çka do thotë që ky rob nëpërmjet këtij adhurimi, të cilin e bëm, që ka dhe raport të fshehtë, pra ka dhe fshehtësi në lidhje me Zotin e gjithësisë, e bën sepse shpreson nëpërmjet veprës që ka bë, edhe premtimit që ka dhënë Zoti i gjithësisë, shpërblimin e panumërt dhe pa hesab që ka përgatitur Allahu Azhajal botën tjetër dhe çka nuk e din askushi përveç Allahut subhanuhu ve teala. Gjithashtu agjërimi i vëllezërve dhe motrave musliman është edukim ose edukon shoqërinë islame. Nuk është vetëm edukim për individin, është edukim për të gjithë shoqërinë. Njeriu agjëron në një shoqëri përgjithsisht, që edhe të tjerët agjëron, edhe se shoqëria jon përgjithsisht. Në shumtën e saj, shoqëria shqiptare nuk agjëron, pra kemi një pjesë, një përqindje të konsiderueshme nga kjo shoqëri që agjëron ose përjeton entuziazmin e muajit Ramazanit. Apo s'ish? Edhe ata që nuk agjërojnë në një farë mënyrë e përjetojnë këtë lloj entuziazmi dhe atmosferë të muajit Ramazanit dhe janë shumë dashamirës dhe shumë respektuos ndaj atyre të cilëve agjërojnë. Çka robi e ndjen veten të lehtësuar, edhe e ndjen veten të respektuar, edhe e ndjen veten shumë pjesëmarrës në këtë shoqëri e cila për shembull pjesa shoqërisë e cila agjëron. Dhe ky njeri nuk e ndjen veten të vetmuar në këtë shoqëri, se ky është i vetmi që apo agjëron, por madje është e gjithë shoqëria ose një pjesë e mirë e saj në cilën ky jeton mes së shoqërie që agjëron dhe ajo. Dhe edukon në agjërimi këtë shoqëri, këtë lloj bashkësie që të ndihmojë njëri tjetrin në vepra të mira dhe ta përkrajnë ata gjithë secili njëri tjetrin. Edhe gjithashtu ka pritjetarët të cilë thojnë, madje do të gjesh dhe në ato shoqëri në të cilët bohen gjunofe të mdoja haptas, që nuk dallohet për kapje mas fes, por ka probleme me fen, ka probleme me besimin, ka probleme me adhurimet, që agjërimin në mënyrë dhe çantë, agjërimi si adhurim, lën gjurmët e veta në mënyrë të shfaqur, ndihet në mënyrë haptas, si përfaqshme, gjurmë që lënë agjërimi ke kjo shoqëri, qoftë shoqëri që është e dobët në besim dhe ka probleme me gjunofe. Madje edhe kjo shoqëri, agjërimi dhe muaj Ramazanit lënë gjurmë të veta dhe i jep shenjat e atmosferës së një muaj në cilin robi shpreson se Allah Azza Xhel do ta bekatojë me të mirat e veta dhe do i falë gjunofet. Gjë çfarë do lë shoqërie që e qum veten muslimane ose është në Islam, edhe pse ka probleme me gjunovet më dhaja, ka probleme me mos ndjekjen e përpik të fes, kur vje muaj i Ramazanit, ndjehet atmosfera dhe duken shenjë dhe gjurmët e muaj i Ramazanit dhe të agjërimit. Sa do shoqëri tjetë, e këputur në çështjet fetare.
Pra agjërimi edukon një shoqëri. Gjithashtu agjërimi edukon robin që të hedhë vështrimin e tij edhe të lidhë zemrën e tij me botën tjetër. Pra të hedhë vështrimin edhe të ketë vëmendje, ka shi aty në veprat të cilat e lidhin atë me botën tjetër. Sepse parametrat me cilat mat besimtari, ky lloj besimtari, i mat gjënat në jetën në cilën jeton, janë parametrat me cilat ai shpreson shpërblimin botën tjetër, janë parametra në kuptimin figurativ po i themi të botës tjetër. Nuk janë të mat botës tjetër, por janë parametrat me cilat ai shikon larg e botën tjetër. Kurse parametrat e rrobave të dynjas, të njerëzve të cilët janë në shpirt materialist, parametrat me cilët, standardet me cilët i masin gjonat, janë parametra materialiste. Dhe agjërimi për ta është thjesht një shkëputje nga kënaqësitë e dynjas, lënia e hëngës dhe të pimes dhe epshit dhe marrëdhënieve intime dhe asnjë gjë tjetër më shumë. Përkundër ke besimtari nuk është thjesht largim nga pija, nga ngrënia dhe marrëdhënia intime, por se është hedhja e vështrimit, lidhja e zemrës me botën tjetër dhe shpërblimin dhe premtimin e Allahut azza xal në botën tjetër, që besimtarin që vjen me agjërim në botën tjetër, Allahu azza xal e shpërblen me shpërblim pa mas, pa numërt, që ne besimtarë nuk e dim. Kullu amali ibni Adem lahu illa asam aw siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Thot Allahu azza xal në hadithin kutsi, çdo punë që bën, çdo vepër që bën biri Ademit është për të, përveç agjërimit, se ai është për mua dhe unë shpërblej për të. Edukimin që i bën agjërimi robit, ka për dietarëve të cilët thonë, nëse robi do ta vënte mendjen e tij në punë, dhe do të kishte vëmendjen dhe disa urtësi të agjërimit dhe edukimit që i bën, sidomos të takvaja dhe devotshmëria, personi do ta kthente jetën e tij të rësisht në bindën dhe Allahot Azogjel, edhe dhe shpreson të në shdo moment të jetës e ti, të shpërblimi Zotit Gjësis, të këpërtimi që ka dhonë, për ata cilët i bindën dhe Allahot Subhanu Vëtal. Kur robi lën, për hirtë Zotit Gjësis, lën disa gjërat të cilët në jetën e përdiqme, janë të lejume, si që është ushqimi, si që është pia, si që është mardhënja intime, qa po pret, akoma më prioritare, më përsore është, lënja dhe largimi nga ato veprat të cilat në jetën e përdiqme janë të ndalume, janë gjithmonë ndalume. Ndër këto është shpifja, ndër këto është përgojimi, ndër këto është haramet dhe punët e flishta. Sikur se tha dhe imam i shpar, i dërgu me Allahu Teala sallallahu alaihi wasallam thot, men lem yatruk amal al-zuri, qawl al-zuri wa alam wal amal bihi. Kush nuk lën fjalët e gënjeshtërta dhe veprimin me to, edhe punët e haramta, lejse lillahi fi e jeda ta ama wa sharaba. Nuk ka Allah o zëllë nevoj që këtë li ushqimin dhe pijen e vetë. Dhe hadithin në kupton që nuk është bërë agjërimi thjesht si adhurim për me lanë ushqimin dhe pijen dhe mardhonin në time. Jo, agjërimi është bërë që nëse ti nuk lën gënjeshtrat, shpifjet dhe veprimin me to dhe veprat e haramta, nuk ka vlerë lënje ushqimi dhe pijes dhe marrëdhënieve intime tek Allahu subhanahu wa taala. Ky është qëllimi i hadithit. Pra qëllimi i agjërimit është diçka shumë më lartë se sa lënje thjesht e ushqimit dhe pijes dhe marrëdhënieve intime. Sepse agjërimi të edukon në anë morale dhe në takva dhe devotshmëri. Dhe nëse robi do të aprietoj në çdo çështje të jetës këtë gjë, që unë, kur Allahu azza xhel në moment të caktume, të adhurimeve të caktuara, më thotë që lërë disa gjona që janë të lejume gjatë ditët të tjera, atëherë më shumë persore janë lënë dhe gjërat të cilat gjatë gjithë ditëve janë haram. Allahu azza xhel neve në ndalon gjatë haxhit që të bëjnë disa veprime të cilat në jetën e përditshme janë të lejume. Nuk lejon gjatë haxhit Allahu azza xhel që robi të presi thonjt, të heqë qimet, të bëjmë marrëdhënien time. Kush e jashtë haxhit i ka të lejume. Kur Allahu azza xhel po të urdhërojë që disa gjëra të lejume gjatë jetës së përditshme ti ndalosh në periudha kohore të caktuara si haxhi dhe agjërimi,
po don me të kalit, me të eduku në përmjet agjinimi në devotshmëri, dhe në adhurim dhe në iman, në gjitha këto që thanë. Dhe bëhet robi në kuptimin e mirë fjalës, si puna ushtarit, i cili në çfarëdo momenti pret urdhin që zbatoj urdhëresën e oficerit vet. Dhe robi kështu duhet me qenë në fenë islame, si puna ushtarit, i cili gjithmonë është në bindjen e Allahut Azza wa Jall, dhe gjithmonë shpreson shpërbimin e Allahut Subhanuhu ve Teala. Gjithashtu agjërimi edukon robin në fuqizimin e vullnetit dhe kurajës. Në fuqizimin e vullnetit dhe kurajës që ka robi. Dhe në durim. Sikurse edhe quhet tjetër muaj i agjërimit, muaj i Ramazanit, muaj i durimit. Ka disa emra që i vjen në kuptimin që dalin disa vepra në mënyrë më të dallueshme se vepra të tjera. Për shembull, muaj i agjërimit quhet gjithashtu muaj i Ramazanit, quhet edhe muaj i Kur'anit. Pse quhet muaj i Kur'anit? Quhet muaj i Kur'anit sepse kurrësisht besimtarët i drejtohen më shumë leximit të Kur'anit dhe dietarët e parë kanë vështirësi që i leshin mësimet dhe i drejtoheshin leximit të Kur'anit. Këtë parë tan fëmir ka qenë në mënyrë tepër të shtuar leximi dhe hatmja përfundimi i Kur'anit në pak ditë. Gjithashtu ajeti kuranor wastainu bis sabri was sala dhe kërkoni ndihmë me namaz. E sala vjen kuptimin e duaz vjen kuptimin e namazit. Në kuptimin gjuhësor arabisht vjen në kuptimin e duaz. Në kuptimin specifik islam, në terminologjisë islame vjen në kuptimin namaz. Allahu na thotë që kërkoni ndihmë me dua, me namaz, bis sabri was sala, me durim fali, me durim dhe me namaz. Dhe me dua. Këtu një pjesë e dietarëve e komentojnë durimin me agjërim dhe kërkojnë ndihmë me agjërim dhe me namaz dhe dua. Pra në një kuptim të agjërimit kush është? Në kuptimin e terminologjisë është edhe durimi. Prandaj është quhet muaj i agjërimit, muaj i durimit. Pse? Shkoi agjërimi 17 orë. Ka vendet e Evropës, në veritë e Evropës ose në skajet e larta të Evropës shkon agjërimi 20 apo deri 22 orë. Të logaritë që agjërimi bëjnë atë për? Me ndoni që tjetër është në punë, apo ka venat të cilat vapa është e jashtëzakonshme. Ky njeri bën durim për të zbatu urdhin Allah, subhanahu wa taala, pra ndaj dhe quhet muaj i durimit. Lën ushqimin, lën pijen, gjërat të cilat i ka të zakonshme për t'i marrë gjatë ditëve të tjera, dhe marrëdhënien intime. E disiplinon, e edukon veten e ti me urdhin Allah, subhanahu wa taala. Quhet muaj i agjërimit, i durimit. Wastainu bis sabri was sala, kërkoni ndihmë me agjërim dhe me namaz sipas një kuptimi të dietarëve të tefsirit. Gjithashtu i forcoka çfarë? I forcon dhe forcën e vullnetit. Njeriu në këtë dynjë ka nevojë të jetë i suksesshëm. Njeriu kërkon sukses në jetën e vet. Sot je përjetojmë ditë ku njeriu vën për punë. Do të ketë sukses ke puna. Do të sukses ke shkolla, dali sa më i suksesshëm. Do të dali i suksesshëm në trajnimin profesional të ti, të ketë sa më shumë grad, të ketë një CV sa më të mirë, të ketë një dosje sa më të pasurume, me qëllim që të pranohet në punë më të mirë, dhe të ketë të ardhurë më të mirë, apo së kështë. Gjithashtu robi do të jetë i suksesshëm, besimtari musliman, në adhurimin me Allahun subhanahu wa taala, të ketë sa më shumë sukses, Allahu të japi sa më shumë shpërblim, të japi sa më shumë grad, të afroj më shumë ke vetja e ti, Allahu azza xhel robin. Për robi kërkon suksesin në të gjitha drejtimet e fushës të jetës, qoftë në adhurim, në aspektin shpirtëror, moral, edhe në aspektin fizik. Agjërimi ndihmon në forcimin e vullnetit dhe kurajës për me arritje të suksesit. Pse? Sepse suksesi ka tre elemente kryesore. Që robi të jetë i suksesshëm ka nevojë për tre elemente. Një duhet të ketë dëshirë me qenë i suksesshëm. Shumë njerëz kanë nevojë me qenë i fortë. Ka njerëz do të jetë i pasur. Ka njerëz do të jetë i suksesshëm në aspektin profesional, në diçka apo diçka tjetër. Pra kanë dëshira, po dëshira ngel dëshirë. Nëse robi nuk përpiqet për me arritje dëshira që don. Pra, duhet të ketë dëshirë, që të jetë i suksesshëm, duhet të ketë dëshirë. E kam pyetur një milioner, pse u bën milioner? Sa vendosa me qenë milioner? Si arritë për më bë milioner? Sa vendosa me qenë milioner? Kur dëgjoj me Allahu Teala sallallahu alaihi wasallam, i erdhi dikush dhe i tha më këshilla, i dëgjoj me Allahu, tha amin thumma istaqim. Sa beso, masane hes drejt ke besimi që ke. Të kesh sukses, të kesh objektiv,
Parolit duhet të ketë dëshirë, të jetë i suksesshëm, duhet të ketë dëshirë. Dy, duhet të ketë takat për me zbatu, duhet të ketë potencialin dhe fuqinë për me zbatu këtë dëshirë që ka. Apo së kështu. Nëse robi ngre këtë mikrofonin, pati dëshirë me ngritë edhe fuqi. Me armi lingona, me ngritë nuk e ngritët, se s'ka fuqi. Parolit duhet të ketë fuqinë, potencialin për me arritë këtë gjë. Gjithashtu, robi duhet ketë dhe vullnetin, pra kurajon, për me e nënshtru, ose me vun për dorim, fuqin dhe potencialin që ka, për me arrit këtë dëshira që ka. Thu që unë duhet të bëmi pasur, kjo ngel vetëm një dëshirë dhe asë i gjotë jetër. Në momenti që robi ka mundësi profesionale, ka mundësi me u bëj pasur për shembull, dhe ka dhe kurajon dhe vullnetin, me nështru vetën e ti dhe një rrit që ka dhe potencialin që ka për me më rrit këtë dëshira që ka, atërë mund tjeti sukseshëm në qëllimi që ka. Në të gjitha këto, edukimi e kalit, e edukon robin që t'i ketë këto. E edukon Allahu në përmjet agjirimit robin që t'i ketë vullnetin dhe kurajn dhe potencialin dhe durimin për me rrit ke qëllësi suksesit të ti. Përndaj dhe neve, qëllimi kryesor si besimtar musliman, e kemi ke bota tjetër. Bota tjetër gjithë shka për ne. Nuk ka vlerë kjo dynja pa botën tjetër për neve, kjo dynja nuk ka asnjë lloj vlere pa botën tjetër. Nëse rrëp të dynjas që kanë standardin material, që jetojnë dhe jetojnë vetëm për anën materiale, përjetësia për ta është vetëm kjo dynja. Kurse përjetësia për ne është bota tjetër. Ata jetojnë në një botë të gënjeshtërt, të rreme, sepse janë është sigurt që ata nuk do të jenë përjetshëm këtu. Kurse ne jetojmë në botën reale, sepse e dimë që përjetësia është vetëm botën tjetër. Dhe këtu jemi krejtë të përkohshëm. Allah i thotë Muhammedit alayhi salatu wasalam, askujt para teje nuk e kanë shkruajtur përjetësinë. Nëse ti vdes, ata do të jenë të përjetshëm. Ta kur ke për të vdekur ti, çfarë po pret për tjerët? Kër Allah o Zëgjel i thot profetet selam, ti e i vdekur dhe ata do të vdesin, kër i me i dashur i ti nga njerëzit, njeri u me i mirë, profeti Muhammed Ali Shkallat o Selam, do t'i marë i shpirtin, si që ka marë, qa po pret për njerëzit e tjerë. Pra ndaj në besimtarët përjetojmë gjithmonë ndjesin, e kalimit në botën tjetër, në shfar dole momenti, edhe gjithë këto veprat e mira, munohemi që të mushim trajsen dhe valizën tonë, me qëllim që ta kemi, si argument, si shenjë, si një arsye për Zotin e gjithësisë që neve të na më shirojmë botën tjetër. Se si dëgu me Allahu të alejhi salatu wasalam ka thënë, askush nuk do të hynë xhenet me veprat e vet. Ka thënë as ti dëgu me Allahu, as unë tha vetëm e jetë gëdë më një lau bi rahmetihi, vetëm nëse më përfshim Zotin e gjithësisë, Allahu azhjel me mëshirën e vetë. E lusim Allahun azza jalla me emrat e tij më të bukur, secilat e tij më të larta na bëjnë ata të cilët i përfshin me mëshirën e vet, dhe me mëshirën e tij na merr shpirtin besimtar, musliman, dhe na merr me veprat e mira dhe na fshin veprat e këqija. E lus Allahun azza jalla që na bashkojë ditën e gjykimit me anbiyin ose siddiqin ose shuhada ose salihin wa hasuna ulaika rafiqa, na bashkojë ditën e gjykimit në botën tjetër me gjithë profetët, me të gjithë të sinqertët, sikur që është Ebu Bekri Siddiku apo Mariamja, edhe me të gjithë dëshmorët që kanë flijuar jetën e tyre në rrugën e Allahut, apo ata të cilët kanë dëshmuar me dijen e tyre që janë dietarët, edhe të gjithë besimtarët e botën tjetër, dhe thotë Allahu Zogjel, dhe sa shoqëri e mirë është kjo, qofshin këta edhe agjëruesit, dhe lusë Allahu Zogjel që të na mundsoj që ditën e gjykimit të na thrasin që të hyjmë nga cilat do derë xheneti që dëshirojmë, qoftë kjo edhe dera Rayan, në cilën nuk do të hyjmë përveç atyre të cilët kanë agjëruar në jetën e kësaj dynjoje. Dhe Allahu di më së miri, dhe subhanakallahumma bihamdik wa bihamdik wa ashhadu la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah e shpëlbon vetë mirë. Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. E falenderojmë ka zemra Hoxha Altinin për këtë përkujtim të madh. Allahumma madhnin e vet në fillim të ajeteve të agjërimit, masi u tregon besimtarve se ky adhurim ka qenë një obligim edhe për ummetet e tjera, thot la'allakum tattaqun, në mënyrë që ju të jini prej të devotshëmve.
Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, kur thot për gjennetet e larta, thot, tilke lë gjennetu, nurithu min ibadina, men kana taqiya. Ato gjennete, ne ja bëjmë trashëgimi, atyne që kanë qenë të devoqëm, prej robëve të tonë. Prandaj, robi e ka mundësinë më të mirë në përmjet këti agjerimi që më u bë prej robëve të Allahut të devoqëm, me marë shpërblimin e madhë, trashëgimin e madhë që është gjenneti, dhe Allahu me madhnin e vetë, kështu si kurse jemi bashkarisht, na bën neve që ta agjerojmë një agjerim i cili do kthehet tek ne me devoqëmëri të lartë. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala të na falit, na mëshiroj, t'ja shpërblej Hoxha Altinit me mirësi në këtë botë dhe në botën tjetër, për këtë përkujtim të madh, sallallahu alaihi wa barik ala rasulina Muhammad. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.